Ardit, në cilësinë e sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi, a mund të anulloj procesin e votimit për kryetar të Partisë Demokratike, pra mbledhja e Këshillit Kombëtar që zhvilloi ditën e djeshme online? Sekretari përgjithshëm jo, por Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, që është organi më i lartë vendimarrës dhe udhëheqës i partisë mes dy kuvendeve, e ka një kompetencë të tillë. Gjithë diskutimi dhe debati është mbi ligjshmërinë apo mbi legjitimitetin që ka zoti Bardhi për ta thirrur mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, pasi në statut është parashikuar, të paktën ky është pretendimi që ngren juristët apo mbështetësit e zotit Basha, që mbledhja e Këshillit Kombëtar mund të bëhet vetëm nga kryetari i partisë ose nga një pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike. Por në kushtet kur Partia Demokratike nuk ka një kryetar as në detyrë, por as të komanduar, pasi këtë dy pozitat e fundit të drejtimit të partisë i ka pasur Lulizim Basha, që ka dhënë dorëheqje në 22 marsin e vitit të shkuar, dhe kryetari i komanduar i fundit ka qenë Enkeleda Ribea, i cili po ashtu është dorëhequr, dhe të dyja këto dorëheqje janë administruar dhe janë njohur nga Këshilli Kombëtar. Dhe në kushtet kur nuk ka kryetar, posti më i lartë politik në Partinë Demokratike pas kryetarit është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Pra nëse do të bëjmë një renditje hierarkike institucionale të Partisë Demokratike, është kuvendi kombëtar, sigurisht i Partisë Demokratike, mbas kuvendit është Këshilli Kombëtar dhe mbas Këshillit Kombëtar kryesia, në pas kryesisë renditet kryetari. Në mungesë kryetarit është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Por unë e ceka pak edhe në fillim për te të gjitha këtyre përplasjeve juridike që unë jam i sigurt që do të vazhdojnë në mos edhe vjeshtën e këtij viti edhe pranverën e vitit të ardhshëm. Situata në Partinë Demokratike është alarmante për një tjetër fakt, sepse çdo muaj që kalon, çdo palëzgjedhje që Partia Demokratike kalon, siç duket prodhon një krizë të re. Kaluan zgjedhjet e 2021-shit prodhuan këtë krizë të madhe ku jemi sot. Më pas erdhën tek zgjedhjet e pjeshme të 6 mars të 2022, kriza veç se u thellua akoma më me largimin e Lulizit ose më saktë me gjysmë largimin e Lulizim Bashës, pasi asnjëherë ai nuk iku plotësisht, edhe pse dha dorëheqjen nga drejtimi i partisë de jure, de facto vijonte ta drejtonte atë dhe të kishte ndikim mjaft fort, siç në fakt edhe po e tregon javët e fundit. Më pas erdhën tek zgjedhjet e 14 majit, që gjithashtu e thelluan akoma dhe më tej, pra çdo betejë zgjedhore me cilën opozita dhe më veçanërisht Partia Demokratike, të gjitha pjesët e saj kalon, siç duket prodhon një krizë të re, një përplasje të re, nuk e di deri ku do shkoj, nuk e di në sa copza do ndahet ajo Parti Demokratike. Shpresoj që kjo ndarje e tretë që po ndodh tani të jetë e fundit, dhe deputetët e Partisë Demokratike, strukturat e Partisë Demokratike, të gjithë ata njerëz që kanë kontribuar, por edhe kanë përfituar nga Partia Demokratike, t'i vënë gishtin kokës dhe të thonë që enough është enough, is enough, dhe si Lulizim Basha, si Sali Berisha, në vështrimin tim ose në mendimin tim të paktën, i kanë përgjegjësi të dy për këtë situatë ku është Partia Demokratike, dhe të dy këta njerëz nuk mundet dot të rikthejnë atë Parti Demokratike që ishte para shtatorit të 2021-shit, dhe nuk mundet kurse si të dy këta, njëri me ndoshta shumicën e demokratëve, tjetri me pakicën e demokratëve, ta kthejnë këtë parti në parti fituese që të marrë pushtetin në 2025.